Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Unë jam Roland Qafoku dhe ky është emisioni Dekalog. Zbulimi ushtarak nuk ka lidhje me shërbimin sekret. Ai merr informacione për ushtrit armike dhe i përdor për ushtrinë shqiptare në dobi të saj. Ky shërbim nisi të funksionoi mbas luftës së dytë botërore dhe ishte pjesë e luftës së ftohtë. Po si ka funksionuar ai, kush e ka drejtuar atë, cilët kanë qenë ata që kanë punuar në të dhe madje edhe mbas vitit 1990. Miku im dhe emisioneve të mia Hajro Limaj ka nxjerrë një libër së fundi, një prodhimtar tashmë me shumë botime të tij, me titull Personalitetet e zbulimit dhe diplomacisë ushtarake shqiptare. Pse të diplomacisë? Sepse në një farë mënyrë zbulimi ushtarak, domethënë ka lidhje me diplomacinë ushtarake. Është një libër që unë e njoh shumë mirë, madje zoti Limaj më ka nderuar duke shkruar parathënin e tij dhe për herë të parë unë kam parë që ka dhe një histori që ne shqiptarët nuk e kemi ditur. Ata i quajnë heronj të eshtur për atë që ata kanë bërë në dobi të vendit të tyre për atë Shqipërisë son dhe vazhdojnë ta bëjnë, sepse kjo funksionon edhe mbas vitit 1990. Po kush ishin këta? Kush ishin këta personazhe që sakrifikuan jetët e tyre për të ndihmuar dhe për të vënë funksion të shtetit shqiptar? Hajro Limaj, për të shpjeguar këtë libër dhe jo vetëm gjërat që ka shkruar këtu, po edhe për të sqaruar shumë gjërat paqarta për opinionin publik, unë kam kënaqësinë ta kem zotin Limaj në emisionin Dekalog. Zoti Limaj, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit. Për shumë njerëz nuk e kuptojnë zbulimi ushtarak. Çfarë është zbulimi ushtarak dhe pse nuk ka lidhje me shërbimin sekret? Se ne kur themi shërbimi sekret i kohës së luftës së ftohtë, themi sigurimi i shtetit. Po zbulimi ushtarak çfarë është? Zbulimi ushtarak është pjesë kryesore e politikave të sigurisë dhe mbrojtjes kombëtare të një vendi. Prandaj, në gjithë filozofinë botërore thuhet, pa zbulim s'ka shtet. Pa zbulim nuk jetohet, e keni thënë që në kopertinë nuk ka shtet. Të gjitha shtetet, edhe sot demokratike ligjore, institucioneve të sigurisë kombëtare, veçanërisht të kërcënimeve që politike, ushtarake, ekonomike dhe çdo lloj kërcënimi tjetër që realizohet nëpërmjet inteligjencës ushtarake dhe diplomatike. Diplomat, zbulues me pet civil. Po, ku dallon nga shërbimi sekret që ne kemi për shembull shish tani dhe dikur sigurimi i shtetit? Është një problem madhor që edhe pse kaluam 35 vjet neve akoma nuk kemi të konsoliduar shërbimin informativ kombëtar, ku në një anë kemi shikun shërbim informativ shtetëror dhe në anën tjetër kemi shërbimin informativ ushtarak. Shërbimi informativ ushtarak është në varësi të ministrit mbrojtjes, në pavarësi nga shërbimi informativ shtetëror i cili varet nga kryeministri. Shish dhe shiu. Me ndryshimin e sistemit në Shqipëri u bën gabime të rënda në organizimin dhe funksionimin e shërbimit informativ kombëtar së bashku të gjitha institucionet e sigurisë. Sepse të gjithë kuadrot heronj të heshtur që kishin vepruar në periudhën e luftës së ftohtë dhe kishin dhënë informacione me shumë vlera të mëdha, me bazën e të cilave ndërtoi politika e mbrojtjes së Shqipërisë, organizimi dhe funksionimi i forcave armatore të Shqipërisë u kthyen nga jashtëti dhe u hodhën në rrugë. U shkatrua domethënë shërbimi. Dhe i hodhën në rrugë qeveria Meksi Berisha. Të gjithë kuadrot nga OKB-ja, e gjithë shtetet e tjera që kishim neve në petku diplomatik, u kthyen atë dhe të gjithë u hodhën në rrugë. Dhe u morën nga jeta civile pa asnjë lloj arsimimi dhe kulture të kësaj shkencë, siç u morë në krye Gazi Dedja, pedagoga në Universitetin e Tiranës, siç u muar drejtori i zbulimit politik shoku i tij prapë universitar. Kush ishte? Që u bë kryetari i Shikut Mastia, Federojmë. Okej. Do të kujtoj. Dhe pavësia, papërgjeshmëria
dhe mungesa përkushtimit të këtyre shërbimeve të informative lejuan hapjen e firmave piramidale të ligjiruara me vendime gjykatash dhe me vazhdimsinë e tyre u realizua skenari i shkatërimit të forcat armatosura dhe rënimi i shtetit. Pse? Sepse pa zbulim nuk ka shtet. Po e ka shkruar që në kopertë. Ashtu. Prandaj shkatruar zbulimin, shkatruan shtetin. Okej, zoti Limaj, ky është një shërbim, pra zbulimi ushtarak sekret. Pse ju e bët publik? Çfarë ndodhi? Si vendosët? Misioni i çdo intelektuali dhe kuadri ka shërbyer për shtetin shqiptar duhet që të pasqyrojë në botime vlerat historike të vendit. Qëllimi im është që t'je pasqyroj brezit aktuale të ardhshëm dhe historisë shqiptare të vërtetat se si kanë funksionuar dhe si janë realizuar siguria dhe mbrojtja kombëtare në atë epokë, të cilën po bëj librin tjetër për epokën e tanishme. Më bën shumë përshtypje zoti Limaj që në këtë libër të gjitha personalitetet do t'i marrim me radhë dhe do t'i themi një për një ata që ju keni shkruar, kanë vuajtur, do të thënë madje janë përndjekur, janë pushkatuar, do të thënë pse i kanë ndjekur ky lloj mallkimi, thojza po themi. Zbulimi informativ ushtarak, jo zbulimi trupa. Se jam e kapitull. Zbulimi informativ ushtarak veçanërisht që vepronte jashtë hapësirave të Shqipërisë. Po? Gjatë luftës së ftohtë ishte në një veprimtari tepër të vështirë, sepse duhej që nëpërmjet agenturave të krijuara, burime konfidenciale, burimeve të mbyllura të hapura t'i dërgonte shteti shqiptar kërcënimet politike dhe ushtarake që i vinin vendit tonë veçanërisht nga 3 shtetet e kufitare. Greqia që kishte ligjin e luftës që ka dhe sot fuqi, po? Jugoslavia mas prishjes marrëdhënieve 48 veçanërisht problemet e Kosovës dhe Italia e cila deri në vitet 50 akoma nuk ishte tërhequr nga qëllimet e saj të objektive të Shqipëri, kërkonte një veprimtari shumë intelektuale, shumë të aftë, shumë profesionale, që të merrë ato informacione për sigurinë dhe mbrojtjen kombëtare të Shqipërisë. Prandaj, përgatitja e nivelit strategjik të zbuluar filloi mas 45-s në një bashkëpunim me Jugosllavinë, po? Pastaj vazhdoi thellësisht me Bashkimin Sovjetik dhe mas prishjes Bashkimit Sovjetik ajo doli krejtësisht e pavarur, duke marrur një reformim të paafërt me Mosajdin. Zoti Limaj, si e ndanin komunizmin nga dheu zbuluesit ushtarak që funksionon jashtë Shqipërisë? Pra zbulimi ushtarak është vetëm jashtë Shqipërisë. Edhe brenda, se ka 2 rrugë. Sekretarët e komitetit të partisë punës që kontrollon gjithçka nuk kishin të drejtë të njihen dhe të hynin në objektin e zbulimit. Fare. Pra, marrin variant. Drejtoria e zbulimit informativ ushtarak ka qenë Pallati Brigatave, ku fillova të karrierës time. Te Pallati Brigatave ishte? Ku në pjesë atje? Dera 2 te Pallati Brigatave. Si dera 2? Kush garda sot? Te garda, pjesa godina. Ka qenë jona ajo. Aty ka një drejtori e zbulimit. Aty ishte drejtoria e zbulimit që aty. Ushtarak. Ashtu. Në drejtorinë e zbulimit informativ ushtarak kishte të drejtë hynte ministri, shefi shtabi përgjithshëm, asnjë tjetër. Mund të vinë në mbledhje formale të partisë, por në mënyrë kategorike në mbledhje partisë nuk diskutoheshin probleme informative ushtarake. Pra, ne ishim formalisht antar partije. Ju ishit komunist? Antar partije komunist. Të ndaj bjerët. Zë me thëmë, që Kishte kushte. Pra, as me ndonin fare, unë 9 vjetër fare, organizatën e partijës. Pra, edhe mbledhja e organizatës partisë ishte një detyrim mujor formal. Jo se ishte një ndërgjegjësim partia. Ndërgjegjësimi i kuadrit tonë ishte adheu siguria kombëtare. Sepse
Sa vejen punë dhe ktheshe nga puna, kishe përballë të dhënat Greqinë, Jugoslavinë, Italinë, flotë 6 flotë ruse dhe nuk merreshe fare ç'a bëj me partinë. Pra, gjithë vëmendja psikologjike, mendore dhe fizike ishte jashtë kufive për kërcënimin e qeverisë së Shqipërisë. Ky është problemi që ishim të shpartizuar në kuptimin ideologjik. Ju vetë personalisht që ishit zbulues ushtarak, oficer zbulimit ushtarak, si e ndaje këtë? Sepse nuk se unë e kuptoj këtë. Do të thënë, ju ishit zbulues ushtarak, po ishit dhe antar i Partisë Komuniste. Do të thënë, si e ndanit, si punonit ju për Shqipërinë dhe jo për komunizmin? Në rastin konkret janë bërë me tepër vonesë. Çfarë viti? Nga më të fundit, nga viti 81. Sepse fatikisht nuk kam qenë kurrë angazhuar partijak. Kam qenë komplet i angazhuar si një kuadër i zbulimit për shtetin shqiptar. Dhe u vu kushtëzimi dhe bëra... A vendosën kusht? Po. Bëra një antarësim, por unë e them, antarët e Partisë Punës Shqipërisë të thjesht, ishin njerëzit më të pastër. Nuk pranon as kafen, e keqja gjithmonë ka ardhur nga lart. Edhe ideologjikisht. Dhe ata shfrytëzohet sot poshtë populli shumë e mirë, ata lart që shpërnë të bëjnë. Pra ti ndajmë, kupton apo jo? Ata këta antarësi e përdorën për interesat e tyre politike, siç e pranojnë sot edhe partitë politike tjera. Zotë Limaj, ju në Kopertin keni vendosur hartën e Ballkanit, edhe një pjesë të Apenineve. Nga se rrezikoi Shqipëria që ju bënit këtë punë, pra si oficer zbulimi ushtarak jashtë kufive të Shqipërisë, duke pasur parasysh edhe këtë hartë? Po. Shteti shqiptar mbas luftës së dytë botërore, po? nga gjitha zhvillimet politike dhe ushtarake rajonale, fillimisht kishte 2 shtete objekt zbulimi kundërshtare. Greqinë jug, e cila vazhdon të ketë sot pretendimet e Vorëpirit, ka në fuqi edhe sot ligjin e luftës kundër Shqipërisë, çuditërisht, edhe pse jemi antar të NATO-s, dhe Italinë, që neve kishim ndërprerë marrëdhënie diplomatike. Dhe marrëdhëniet diplomatike u ndërprerën në 39-ën dhe u rivendosën në 48-ën ambasadën për herë të parë. Pra, në një vend që s'ke marrëdhënie diplomatike gjithë luftës. Në vitin 1948 me prishjen e marrëdhënies me Jugosllavinë, u shtua dhe Jugosllavia si shtet objekt zbulimi, u bën nga 2 u bën 3. Nga viti 46 dhe në vazhdim gjithmonë ishte NATO prap shtet kërcënues për Shqipërinë, kryesisht flota 6 amerikane me vend komandën e saj në Mesdhe. U bën 4. Me prishjen e Bashkimit Sovjetik 1961, me largimin e flotës nga Pashalimani dhe aviacioni nga fare, u shtua dhe Bashkimi Sovjetik u bën 5 shtete objekt zbulimi. Prandaj, në strukturat e zbulimit informativ ushtarak, duke filluar që nga shkolla ushtarake, në katedrat e zbulimi ishin 5 gjuhë huaja. Dhe ndaheshin për çdo shtet, kaq farë dhe bëjë ana profesionale e zbulimit dhe përgatitja intensive e gjuhës së shtetit objekt zbulimi do muloje. Italisht, greqisht, jugoslavisht, rusisht, anglisht. Ishte deri 4 orë ditë gjuhë huaj. Domethënë jugosllavisht e keni fjalën serbokroatisht. Serbokroatisht, ja. Dhe kush ishte ky? Gjuha e huaj, krahas përgatitjes profesionale si zbulues, duhet të jetë në nivelin më të lartë për realizimin e misionit të zbuluesit. Po si arrini ta mësoni ty gjuhën pa qenë te vendi i origjinës? Në atë pani ishin pedagogët mjaft të mirë dhe mjaft të saktë shqiptar, nuk mjafton kjo. Dhe pajisje elektronike gjuhësore me gjuhën direkt vendit, e cila të përgatiste reflektimin me një hershëm ka shi forcit huaj, jo forcit shqiptar. Ndërsa, në shkollën katedrën e zbulimit të Ministrisë Punëve të Brendshme, e cila ishte mbi Kino Studio, jo në SAUK, se këtë nga naturoj këta. Shkolla e sigurimit kështë 2 katedra.
katedra e zbulimit, sigurimit ishe në Sauk, katedra e zbulimit ishe formalisht, s'kishe farli dhe me ata, ishte mikrostudio të Lugina. Dhe aty, pregatitit ishe kuadrët më të aftë, mas kishë marruar shkollën ushtarak të universitetin, 2 deri 3 vjetë. Dhe jepin mësim oficerat më të aftë të zbulim dhe agjenturoj që punën e shtetit. Bëj pregatitit 53. Dhe, me bazë e kësa pregatitje dhe aftësive që bënin, ata, caktoheshin në drejtorinë e zbulimit informativ ushtarak dhe në drejtorinë e zbulimit politikë Ministrinë e Jashtme për shtetit o bëjnë zbulimi, Jugoslavi, Greqi, Itali, NATO, Traktatit e Varshavës. Dhe, përveç kësaja, shumicë e tyre marrën dhe akademin, por 20 ushtarak të parë shqiptar, vetëm 20 pranoi Bashkimi Sovjetik, bën shkollën e agjenturës 2 vjeçare në 20, vetëm 20. Vetëm 20 kanë pranuar. Midis të tyre ka qenë dhe Ksenofor Nushi në Moskë. Që vazhdoi shkollën e agjenturës, 20 ka bën Bashkimi Sovjetik, nuk pranoi. Po Kadria Zbiu këtë ka bërë apo? Jo, Kadria Zbiu ka bërë institutin e agjenturës, me Jos Mesinin. Institutin e agjenturës. Këta janë Këta vetëm zbulues ushtarak 20. Pra, dhe nga këta 20, disa prej tyre kanë qenë pikërisht sekretarët e para, apo sekretarët e dytë ambasadave, petku diplomatik, po oficerat e zbulimit agjenturor shqiptar që i jepnin shtetit shqiptar informacion me vlerë të mëdha për kërcënimet ushtarake që vinin veçanërisht nga Jugoslavia, për Kosovën, nga Greqia, trupat kufi dhe Italia. Duhet të dini gjë, brezi i ndershëm shqiptar i ri. Lufta e ftohtë ka qenë një luftë reale, kërcënuese, me shpezimet të jashtëzakonshme ushtarake, rivalitet të jashtëzakonshëm midis dy traktateve. Do me thënë, a ju sufikoi zbulimi ushtarak, zoti Limaj, atë që bën, do të thënë këtë investim të shtetit shqiptar dhe çfarë, do të thënë, pasojë pozitive, çfarë sollët ju, çfarë bët ju që e ndihmuat shtetin, do të thënë i shërbyet shtetit shqiptar? Çdo hapësirë ka 3 nivele: taktike, operative, strategjike. Këtu është niveli strategjik. Pra, ka pat oficerat zbulimi nivel taktik, me një informacion saktuar. Po pra, këtu trajtohet problemi strategjik. Strategjik është niveli më i lartë, niveli i marrjes i këtë informacione. Këta janë herojt e kombit. Po çka kanë bërë këta? Sepse këta shmangën befasin për çdo lloj agresioni që mund i vijë Shqipërisë. Ashtu si 49 është agresion, nuk është provokacion, jo të fare, nga Greqia. Keni shumë drejt. Madje i quajnë kështu. Ashtu si dhe, të gjitha projekte që kishe flota 6 amerikane në konflikt me flotën ruse, për i kërcënim të mundshëm ushtarak në Shqipëri. Ashtu si dhe, Bashkimi Sovjetik ka dhënë libri fare me planet për saktora që kundërshtoi, nuk i dha hapësirën në Titua edhe Ceaușescu, por libri i parë ka përcaktuara kur dhe ku ka qenë planet reale për pushtim ushtarak Shqipërisë. Flasin dokumentat, flasin arshivat. Plan për pushimin e Shqipërisë kush ka pasur? Plan për pushimin e Shqipërisë ka pat edhe Bashkimi Sovjetik, edhe Amerika. I keni në librit përcaktuara nga botimet reale që janë bërë mbi arshiva. Sa nuk në sulmuan? Bashkimi Sovjetik, derisa ishte me neve, nuk kishte plan për pushtën e Shqipërinë. Por, kur ne larguam flotën ruse, e cila humbi me zeu në përfundoi në Afrikë dhe Siri, dhe komandanti i NATO sa u shirua me zeu. Vetëm flotë 6 amerikane. Kështu tha komandanti. U shirua me zeu. Sepse Amerika NATO kishte në brenda portet greke, turke, italiane, spanjolle, franceze, rusi përfundoi në Afrikën e Veriut. Dhe thoshte o Shqipëri ku je, dhe u shohi dha urdhër. Sulm ushtarak kundër Shqipërisë. U bë projekti, është dokumentuar dhe do ishin sulm ajror dhe sulm detar. Flota nga Sevastopoli do nisej për Breze dhe ai kërkoi korridorin ajror Rumanisë dhe Jugosllavisë. Titua e kundërshtoi, ja dha botës tretë dhe plasë problemi Kubës shpëtuam neve. Kriza e raketave? Po. Janë dokumentuar me arshiva. Dhe kështu kemi shpëtuar? Kështu, janë dokumentuar me arshiva. Vetëm nga kriza e raketave? Vetëm me arshiva ka libri.
Prandaj ky libër është pyetje për përgjigje. Shqyqy që nuk na sulmoi, po Amerika pse nuk na sulmoi, se na sulmonte Amerika, mirë do na bënte. Deri në vitin 1962 Amerika kishte 1100 raketa, nga të cilat 2 ishin, një në Pashaliman dhe një në Kuçov, telekomanduara, me komandë. Ki kishe gati? Gati që janë pasuruar libër, janë me dokumenta. Do të thonë edhe një herë për ata që ta themi me ngadalë këtë. Do të thonë Amerika kishte të planizuar që 2 raketa bërthamore. Nga 1100 raketa, 2 ishin telekomanduara gati. Bërthamore. Bërthamore, një atje në Pashaliman, një këtu. Tani në Kuçov. Po. Jo këtu, se këtu jemi në Tiranë. Jo. Tani ana vinte këtu në me largimin e Rusëve, Bashkimit Sovjetik në Shqipëri, i çgradoi, i hoqi Shqipërinë. Dhe filloi, do të thonë kuriku rusit. po, dhe e nxori nga plani pushtet ushtarak. Mas 62-shit nuk ka pat më plan Amerika për pushtimin e Shqipërisë. Ja dokumenta arshivore që flasin. Jo, më the thash. Ndikoi edhe kjo që ne ikëm dhe nga traktati i Varshavës? Po tjetër vendimtare. Vendimtare. Dhe tani ishte periudha kur NATO shikonte me sy tjetër Shqipërinë dhe Enver Hoxha dha urdhë ambasadorëve të ishin në vendet e akredituara të shikonin kush është qendrimi dhe ç'është NATO për neve, vendet e NATO-s. Janë dokumentuara. Dhe ju si zbulues jepni pikërisht nga këto informacione. Patjetër. Tani mund të na tregosh një sekret për veten tënde një herë, cili është informacioni më i rëndësishëm që ke dhënë, që s'përbën ndonjë rrezik, po ta thuaj sot, ha? Pse more frymë thellë? Të gjitha vendet që kanë shtet, kuadrot e zbulimit strategjik në këto mosha ka strehuar jashtë qyteteve me masa mbrojtëse. Sepse edhe sot, që mua më pyet juve, unë nuk mund të them gjithçka. Sepse edhe sot ruan sekretet të cilat po t'i thuash, krijon konflikt me shtetet me Greqisë. E ruan sekretin shtetëror, zoti Limaj? Të fonës prerë. Atë që të fonës prerë. Të fonës prerë. Ashtu si edhe me Serbinë. Kupton apo? Edhe me flotën jashtë amerikane, dhe pse Amerikën e kemi tani që them që unë nga Sicilia raportoja me shifër. Nga Sicilia raportoja me shifër me radiogram që aeroplanmajtja John Kennedy me 62 avion luftarak e shoqëruar me 8 kryqëzor unis dhe 8 jonë dhe me meshew dhe alarmin e ngriti gjithë divizionet e jugut në gatishmëri. Po? E shumë informacionet të tjera të cilat vigjilenca zbuluesve tanë strategjik mbante të sigurt mbrojtjen e adheut, dhe jo si ata që dhapin për televizor që Shqipëria nuk pas ka patur kërcënime. Shqipëria ka qenë kërcënuar drejt për drejt, jo vetëm politikisht për rrëzimin e pushtësimit, po drejt për drejt ushtarakisht. Unë si birja dheut, mund të ishe i tjetër. Vazhdova nga inteligjenca ushtarake, nga i vetëmi që vazhdova inteligjencën diplomatike, edhe nga inteligjencën diplomatike janë arshiv të hapur me shifër, ato informacionet tepër sekrete që u dërgoi shteti që shkatruan të Shqipërisë për kërcënimet e mëdha që vinë nga brenda dhe jashtë vendit. Janë gjitha në arshiv. Disa janë deshifruar. E kuptova. Midis të cilave janë edhe planet ushtarake të vitit 1997 të divizionit 8 të Janinës, që veshin 900 trupa ushtarake, dhe ata pa unë nisë nga Janina, unë njoftova shtetin shqiptare, dhe 1200 trupa të tjera o vendosë kufi. Dhe zvëndës ministri, pa ma lejen nga Shqipëria, hyri në vorën e pirit me flamujt, e vorën e pirit. Zvëndës ministri Grek? Zvëndës ministri Grek janë me emra. I brojtjes? Jo, i ministri jashtëm. Ministri jashtëm? Nësa shumë ushtarak dhe kolonel me uniformë civile, hyrën Himar dhe Bregdet me flamujt e vorën e pirit. Shqipëria po shkonte drejt pushtimit ushtarak. Na shpëtoi Turqia? Kishte detyrime i këta bëte Turqia. Kishte detyrime? Po. Çfarë detyrime kishte? Historike. Prandaja, në takimet që bëja nivelin më të lartë, me shumë kujdes, u a thoshte, erdhi koha që shqiptarët që kanë drejtuar Peranir Osmane,
Dhe shqiptarët kanë sot, dhe shqiptarët kanë drejtuar dhe krijuar shtetin demokratik ligjor laik të Ataturkut, me origjinën e lashtë nga Dibra, të morë Shqipërinë. Dhe ajo Qiler, ajo zonjë grua, masi mori urdhën nga Demireli, të fare, bërit në një muaj 3 deklarata të fuqishme dhe paralajmëroi Greqinë, sa në fundi tha, kush prek Shqipërinë, prek Turqinë. Okej, dhe duke më shtetë dhe bashkëpunim strategjik të asaj kohe, kur Amerika nga konflikti i pati me zotin Sali Berisha, mbylli ambasadën, largoi këshilltarët ushtarak nga ajo, i propozova Edi Ramës si kryeministri i Shqipërisë, që ashtu si bëri ceremoninë për Clintonin, të bënte ceremoninë edhe për zonjën Tasu Qiler. Ja dërgova me dosje komplet dhe nuk dha asnjë përgjigje. Nuk ka problem shtetesh dhe personash. Ka probleme vlerësuar ata që në momente të vështira i ka shërbyer adheu dhe Shqipërisë. I detyrohemi Qillerit. Patjetër. Tani ne do shfaqim në Leduoll, zoti Limaj, të gjithë zbulusit, oficerët e zbulimit, po do kemi një ndërprerje të shkurtër publicitare dhe për secilin nga këta unë do doja një përcaktim për veprimtarinë e tyre për çfarë ata mbajnë mend. Publicitet dhe kthehemi për pak sekonda. Për herë të parë në Shqipëri dhe Evropë, përmes aplikacionit të reja, zhvilluar nga Akinvest, mund të dërgoni para me MoneyGram në të gjithë botën, direkt në telefoni juaj. Dhe kjo do të kushtojë sa gjysmën e komisionit që do të paguanit nëse ju do të shkonit në çdo sportel. Mjafton të shkarkoni aplikacionin e reja për Android dhe iPhone, të regjistroheni si klient dhe menjëherë do të dërgoni para në të gjithë botën, me MoneyGram vetëm me gjysmën e komisionit. Bëj zgjedhjen e zgjuar, dërgo para me MoneyGram në aplikacionin e reja. Faleminderit institucionit monetar MoneyGram Akinvest, mbështet emisionin dhe kaluar këtu në Dritare TV me sloganin transfero shpejt, gjithmonë më shpejt kudo dhe kurdo. I pari, Hamit Keqi, për çfarë mbahet mend dhe çfarë ishte? Në vitin 1948 Hamit Keqi u kthye nga akademia që mbaroi Bashkimi Sovjetik, mas 2 akademive që kishte mbaruar në Itali para çimit të vendit. Ka qenë nga kuadro kryesor lufta shqiptare, komand divizionit, shef shtab të komand divizionit, intelektual i shkëlqyer. Në vitin 1928 u krijua për herë të parë institucioni drejtorisë zbulimit ushtarak dhe ky është drejtori i parë i zbulimit ushtarak. Ky është themeluesi. Po. Dhe tepër intelektual u përplas me udhëheqje politike dhe ushtarake të kohe për agresionin ushtarak të Greqisë. Dhe si përfundoi? U bë mbledhja në korbanat e parë, me shumë komune kundërshtoi, e larguar nga mbledhja, ka padai, fot dull, nuk zbaton urdhra, shkel sekretit, kërkoi takim me Verhoxhën, ku valet deri Verhoxhës, e arrestuan. 10 vjet burg. Fund tragjik. Ua. E tmerrshme. Temeseko, i dyti. Temeseko është Kashamëria, i cili dhe ajo arsimua me 2 akademi në Bashkimin Sovjetik dhe zëndsoi Hamit Keqin. Nuk ishte oficer zbulimi, ishte komandues me akademira, por koordinoi dhe veproi në hapësira të gjëra duke patur varësi të tija, kuadro shumë të aftë si Andor Shetin që kishte degë në zbulimin agjentoror. Zbulimin ato kora eci shumë sepse nuk ishin prishur akoma marrëdhëniet Bashkimit Sovjetik dhe ishte aleansa e bashkëpunimit strategjik informativ. Nga drejtori i zbulimit e quan komandantin e forcave detare. Dhe kur erdhi Hrushchovi për vizitë zyrtare në Shqipëri, dhe i priti ky në Durrës, Hrushchovi futi krahun Temesekos, as e Verhoxhës dhe as tjerëve. Filloi xhelozia. Aty e pas kanë ngrënë. Shkuan pa Shaliman, nga pa Shaliman i Sarand, dhe kudo ai duke qenë që ishte akademik, dhe këtë ditë rusisht me një fare komunitet shumë tepër për këtë. I shkoi krahun Hrushchovit. Po. Dhe kur filluan shenjat e para të ftofjes, e heqën nga komandant të forcave detare dhe i thonë do të shkojmë tani për akademinë e tretë që të bëhet në Moskë për forcat detare. Dhe 3 muaj që do në dispozicion Tiranë, vazhdimisht takojmë me Qit Ballukun.
I thanë, nesër në ora 9 do pish kafe Beqir Ballukun. Shko te Beqir Balluku në ora 9 hekurat në zytë Beqir Ballukut. E arrestuan. Po e arrestoi Beqiri? Jo sigurimi, po në zyrën e tij, aty jo për arrestimi. Për 3 muaj nuk pranoi asgjë. Mas 3 muajsh U dorëzua dhe pranoi. Dhe ç'a pranoi? Dhe agent. Agenti kujt? Agenti grek dhe jugoslave dhe flotës jashtë amerikane për zyrën e tij. Atje me gojë thot po, i takon gjykatës sa vërtetoi. Ky s'di në anglisht, si ishte flotës jashtë amerikane. Dhe vazhdojmë. Në hetusin që u bë dhe në gjyqjen do të Raniçela, akuzë e parë ishte agent, e dyta përse dogje zbulusin 007 e Hoxhës, Beqir Aliaj në Itali, që rekrutoi bukuroshe më të madhe të Shqipërisë, dhe me urdhën e këtij Beqir Balluku ishte përshkruar zbulimi. Akuzë e dytë dhe u pushkatua. Pushkatimi i tij solli pushkatimin e djalit, hedhjen e gruas tij nga katë vdiqin në tokë, arrestimin e djalit që sot në Itali 8 vjet dhe u shkatrua familja. Ua. Do të po mos i rrezuar komunizmit i Haro Limaj, nuk e di se çfarë fundi mund të kishte. Patjetër. Edhe sot prapë jam rrezikuar. Edhe sot i rrezuar? Jam rrezikuar këta që sot. Po sot çfarë rrezikim? Do a them pse. Foto tjetër, Vebi Hoxha. Po. Vebi Hoxha është nga tërbashi i Vlorës. Një patriot i luftës nacionale shqiptare, eci në detyra të rëndësishme brigadën e parë dhe mbaroi studimet e larta në Bashkimin Sovjetik 2 akademi. Po? Zësoi temën e sekond drejtori zbulimit. Është i vetmi drejtori zbulimi që u gradua general në funksion drejtori zbulimi. Është i vetmi drejtori zbulimi që u mori titullin heroj popullit. Heroj popullit. Nga drejtori zbulimit. General major, General majorit. Masi kreu detyrën e drejtorit zbulimit, pasaj e vazhdoi zëvendësisht i përgjithshëm, drejtori operativ, pasaj drejtori përgjithshëm i inspektimit të forcat armatosura, komandant akademisë ushtarake dhe mbylli me nder. S'pati asnjë problem. E mbylli me nder. Si shpëtoi? Në radhë parë që njëri me tepër vlera dhe tepër të kujdesshme, edhe pse Enver Hoxha kur propozua për shefin shtab përgjithshëm e kundërshtoi. E kundërshtoi. Okej, Andon Sheti, foto tjetër? Po. Biri Vunojit, nga Vunoji marrës, Vunoji Bregdetit, se Vunoji ka qenë lidhur më shumë me Sapikun, nga Çika, se sa me i marrë me dhe tjera. Ajo është pjesë e Labrisë. Andon Sheti, 2 drejtora të zbulimesh mund të quhen pa egzagerim legjenda e shërbimit të zbulimit të Shqipërisë. Kush? Andon Sheti dhe 13 vjet drejtori i drejtorisë zbulimit informativ, duke filluar nga oficer drejtimi për Greqinë, shefi degës agjenturës të zbulimit ushtarak me 30 arrestim, zëvendës drejtori i zbulimit. Dhe përballë tia në rezidencën e ministrisë jashtme Rus Mesini, drejtori i drejtorisë zbulimit politik. Këta të dy koordinonin dhe bashkëpunonin njëri me tjetrin dhe shmangën çdo lloj befasie politike dhe ushtarake në Shqipërinë. Andon Sheti mbaroi Bashkimin Sovjetik studimet, filozofinë në Shqipëri, akademinë në Shqipëri dhe fatkeqësisht në fund të dhjetorit 74 e futën në grupin e Beqir Ballukut në spastrimet që bën në ushtri dhe akuzuan që ka futur më shumë literaturë të huaj në forcat armatosura, e cila kohë vërtetoi që nuk është vërtet. Ishte një dënim i gabuar. U dënua me burg? 20 vjet. 20 vjet. Pu. Eqrem Osmani, foto tjetër. Eqrem Osmani më datën 25 dhjetor 1974 mori detyrën e drejtorit zbulimit Pallat Bregatave. Ja dorëzoi Andon Sheti. Po? Nuk ishte nivelet e intelektualit strategjik si këta, por ishte një kuadër shumë i vendosur, i cili hynte në zyrat e komandantit përgjithshëm dhe të ministrit mbrojtjes Mehmet Shehu për çdo lloj problemi. Nga Tepelena. Dhe realizoi një reforma shumë të fuqishme në plotësimet informative jashtë shtetit. Por edhe ai si të tjerët në vitin 1981 u shkarkua nga detyra me propozim të Kadir Azbiut dhe me firmën e Hoxhës. Vetëm kaq? Pati dënime?
Vetëm u shkarkua. U shkarkua dhe vuajti pasojat pasaj. Mehmet Musaj. Deri tani zoti Lima gjithë nga jugu. Mehmet Musaj është Po, nga veriu. Tropoja. Dhe unë kam bërë shumë për pjekët e zgjidhjes sa më shumë nga veriu. Kush ju? Unë duke në studimit kam bërë në arshiva. Po? Doja të vërja sa më shumë nga veriu. Por ama atje vjen, ata i kanë pas vlerat nga strategjike. Po, Dhe Mehmet Musaj është nga Tropoja. është i vetmi? Nga drejtorat i vetmi. Po, nga drejtorët i vetmi? Nga të vetmi. Por ne të jugut pse Do shpjegojtje. Jo, prit, një sekond. Tani ne të jugut pse i kemi kështu këtë shërbime sekrete dhe këta të veriut sekret? Sepse janë lidhura historike. Qëndrimet që janë majtur luftra dhe trajtimet. Ja dhe ka arsye të saja. Tani, Mehmet Musaj nga Tropoja. Po, mbaroi shkollën e katedrën e zbulimit. Mbaroi shkollën e lartë të agjenturës. Mbaroi Akademinë Ushtarake. E filloi nga Sazane Traboshi, që mbulonte shtetet e zbulimi në Radio Zbulim, qendra e zbulimit, dhe pastaj erdhi në reparti kryesor të zbulimit elektronik, ishin 5 shtetet e zbulimi. Në vitin 1975 erdhi zëvendës drejtori i zbulimit. Po? Dhe me shkarkimin e Kerem Osmanit, në vitin 1981 u bë drejtori i zbulimit, që dori 10 vjet. E shkarkuar nga detyra. E quhen pedagog të thjesht në akademi. Pedagog thjesht. Me riardhjen e pushtet të Partisë Socialiste në 97-ën, erdhi zëvendës shefi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë. Erdhi mori vete. Prap nuk u vlerësoi siç duhet. E doli kërkoi vetë largimin sepse ministri i mbrojtjes erdhi Ismail Leshi, një nga ministrat më negativ që ka patur mas viteve 90, i cili të gjithë vlerat intelektuale që ishin në ministrin e mbrojtjes i hoqi dhe u larguan dhe kërkoi vetë largimin. Erdhi morën këshilltar të ministrit të mbrojtjes dhe botoi librin Historia e zbulimit ushtarak shqiptar. Njeri i nderuar dhe respektuar. Okej, foto tjetër, Kujtim Jaho. Kujtim Jaho Nga Vlora. është nga Bolena, nipi i Tërbaqit. Po, shumë ka nga Vlora. Edhe Shumë jeni ju nga Vlora. Edhe ai ka marruar shkollat e zbulimit, shkollën e agjenturës, akademinë dhe më shumë ka punuar në Ministrinë e Jashtme. Shkoi sekretari i dytë i Joni Suedi, i cili ndikte të gjithë veprimtarinë e diasporës politike dhe ekonomike, pjesërisht të informacionet për Kosovën, për Shqipërinë, që duroi 6 vjet. Po? Qandeja u kthye në Shqipëri, shkoi punëtor operativ Burrel, u kthye prap dhe në vitin 1990 rierdhi në Ministrinë e Mbrojtjes drejtori i zbulimit ushtarak. Po? Me ndryshimin e sistemit e shkarkuan. Rierdhi drejtori i zbulimit prap në 97-ën, kur erdhi Partia Socialiste dhe pastaj kur Mushafati doli pension. Roland Berzani, foto tjetër. Po, ky është i brezit të ri, një intelektual me vlera të mëdha. Nga Përmeti. Nga Përmeti, i cili mbaroi shkollën e lartë të zbulimit. Pastaj ka marruar dy akademi në Amerikë. Akademinë në Shqipëri, komandant akademie, drejtori i zbulimit, 2 herë atash ushtarak. 1 herë në Londër dhe 6 vjet në Athinë. Është me vlera intelektuale, por në vend ta bëni general, në qa kulture, ku edhe pse mori komisionin, e shmangën dhe tani doli në kolonel e rezervë drejtori Radio Zbulimit, ku ato dhe vlerë nuk lesohen. E trishtueshme kjo. Jonus Mersini, për këtë që ju folët pak më parë. Jonus Mersini ishte nga Vranishi i Vlorës. Nga Vlora. Nga Vlora. Mbaroi institutin e agjenturës në Moskë. Po? Në vitin 48 me prishjen me Jugosllavinë e quan drejtorin e sigurimit në Tropoj 3 vjet, ku punonte intensivisht për realizim e informacionet patur rajone. U kthye drejtori i drejtorisë policisë Tiranës dhe pra ka ndeja në Rom, nga Roma në Paris. Dhe ati i vunë detyrën të azgjësone fizikisht. Kë thoni juve? Kë? A me zogun. I e dhënë detyrë këti? Detyrë. Dhe mas koordinime u rikthyen. Kisha dha këtë se në Xhimi Hoxha në intervistë më ka thënë muaj që në kurrë nuk kemi Enver Hoxha ishte kundër sulmeve ndaj Medzogut. Dhe u rikthyen në Shqipëri pa bërë realitetin dhe i thanë është anulluar vendimi. Prej andeja. Do të thënë edhe një herë, Jonus Mersini kishte detyrë vrasin e Medzogut. Ju detyrë. Është në arshiv çdo gjë. Dhe prej andeja shkoi në OKB. Këshilltari Amasas për zbulimin. Në vitin 1966, po? E kthej dhe emërohet drejtorisë tret
të Ministrisë Punëve të Brendshme, që quhet Drejtoria e Zbulimit Rezidencë Ministrisë e Punëve të Jashtme. Është viti kur dega e zbulimit agjenturor e Ministrisë së Mbrojtjes me propozimin e Mehmet Sheut, me firmosjen e Enver Hoxhës, Mehmet Sheut, Kadria Azbiu dhe Yusuf Kapas dhe kundërshtuar nga Beqir Balluku dhe Petri Dumja në dokumenta e mori zbulimi politik varësi. Pra zbulimi agjenturor ushtarak nuk drejtojnë më drejt për drejt nga Ministria e Mbrojtjes, po kalojnë varësi të Ministrisë Punëve të Brendshme, të cilën Enver Hoxha akuzoi Kadria Azbiun kur të arrestoni që jeti bashkëfajtor me Mehmet Sheun. Hajde, hajde. Dhe Jonus Mersini drejtoi për 13 vjet zbulimin politik dhe zbulimin ushtarak agjenturor jashtë shtetit. U arrestua, u vravet e Mehmet Sheu, nuk akuzua. Dhe më e madhja, u arrestua Kadria Azbiu, shoku ti më i afërt, nuk akuzua për asgjë. E quar ambasador në Kinë, po si ka mundsi? Ishte shumë i pastër. Një dhe e dyta kishte lidhje drejt për dokumentin e përgjithshëm. E ke fjalë me Enver Hoxhën? Patjetër, edhe me shoqën e tij. Me kë? Edhe me shoqën e tij. E bashortën, me Neçmin. Po. Pra, pas ka qenë më i zgjuar se Po. Pra ai komunikonte me ata. Po gjitha themelore ja çon drejt për datia. Po Kadriu e dinte këtë? Kadriu po ta dinte kishte azhvisuar. Po ta dinte. Do ky është ai që edhe kur vajtin i gjyq ky, po. Me tosi për Kadria Azbiun, ky i tha diçka Kadria Azbiut. Po ta hap legjën, dhe ai thot, edhe ti më akuzon mua, habitet. Dhe ai tha atë fare dhe u largua. E mbylli me nder. Mos është ajo historia e Shkupit, e ti Shkupit e Bastunit? Bastunet tjera. Ju ka parë të Bastunit, Edhe tjera, Jo, prit një sekondani. Do të ishte një bastun që e mbante Kadria Azbiu dhe Enver Hoxha tha do mbrisin mua. E ishte vërtet ajo që e pa vërtetuar, po anudohej. Po se ai Kadria Azbiu ka thënë këtë, tha un po doja, tha e vrisja, tha 20 herë në ditë, tha Enver Hoxha. As diskutohet. Mehmeti edhe Kadriu ku doni Helmoni është dukni me një por donin. Dhe ato, ajo luftë e brendshme, varrasia. Mehmet Sheu dhe Kadria Azbiu pat periudhë historike të shmangin ideologjizimet njerëzit, të shmangin partizimet, të flasin vetëm me dokumenta arshivore. Mehmet Sheu dhe Kadria Azbiu nuk kanë qenë agent as të CIA-s amerikane, as të anglisë, sepse ka ligje. O disa thonë që për Mehmet Sheu ka qenë? Ka ligje i dashur. Të bëhesh agent, do hedhësh firmën të vërlegur në grykaj dank, ku ka dokument Mi-6 ose amerikane sot që Mehmet Sheu ka firmë, gjeni, mi tavolinë, se më falni. Drejtori i Arkivit të Shtetit të Bashkuara të Amerikës ka deklaruar se ka një dosje të Po, unë kam parë nuk asgjë. Ma bjeri mua, se më fali gjithë shqiptarëve. Tjetra. Jo, në një tjetra, të lutem shumë. Një bisedë me kushti i parë. Kushti i parë është firma që agent. Kushti i dytë, do marrësh lekët si agenturor. Lekët janë shteti do të firmën, sepse ai ti jep lekët ty do të justifikoj parat. E treta, informacionet e nivelit strategjik. Të mëdha, do hedhësh firmën, që more, ku ka dokument? Pra, qëra do diskutuar me dokumenta dhe me fakte, jo me revanshe partijake e ideologjike. Mehmetin e vrana apo po vetëm? Mehmetin e detyruan të vrisë vetën. Po Kadria Azbiu? Kadria Azbiun e pushkatoi Enver Hoxha. Po e pushkatuan apo shkoi i pushkatuar? Unë ato i kam lexuar që pushkatuar. Shkoi i vdekur. Jo, unë e kam lexuar pushkatuar. Jo të lexuar, më them që nuk e di çfarë më brap, po kam dokumenta. Ti oficer zbulimi? Mirë, po unë bëj mbështet dokumenta. Foto tjetër. Kisha djali. E këtu Jonus Mersini me Xenofonoshin, ambasador në Greqi. Po, tani jo, do ta them për më pas Xenofonoshin, do flasim, po këtu është vetëm një foto tjetër, aty Raki, pika në Raki atje. Këtu është me ambasador me Bangladeshit. Me president sepse djali kur ka ambasador Bangladesh ishte rezidencë në Pekin, mbulon në Bangladeshin. Por djali tia kur ka ndruar shtëpinë, ka humbur fotografitë me presidentin e Kinës. Edhe se kishte. Se kishte presidenti ka bërë dekretimin atje. Po, kishte dekretim. Foto tjetër. Tani ky është personazhi, jo, edhe kjo është Shemsia Aliaj. Ky është, mire ke, këtu fillon e para. Jo, Shem Aliaj, këtu. Po, këtu filluam të agentura. Nga ishe Shem Aliaj? Deri tani ishim drejtorat. Po, nga ishe Shem Aliaj? Borshi. Nga Vlora, prapë. Nga Borshi. Nga Saranda. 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 Tani,
Njerëzit kanë dhutnira të ndryshme. Ky djalë kishte një dhutni të jashtëzakonshme. Çfarë kishte? Për zbulus. Ja quan Enver Hoxhës me tavolinë organikën i do shkon u hap ambasada jon gusht 1948. Në Itali. U hap ambasada. Në Itali. Itali, në Rom. Dhe kur i quan me tavolinë 9 vetesh organika, vuri shënimin. 4 tjenë të zbulimit ushtarak. Dhe u zgjodhen. Një nga këta ishte ky. Ky ishte deg në zbulim agjentoror. Drejtori tim u kam qenë. Djali i ri, të shikoshti me 23 fëmijë dhe shkojnë në Itali. 4 veta të zbulimit ushtarak. Dhe ky shkoi vetëm atje, me familjen. Me familjen. Me familjen. Me familjen. E ke fotografi me familjen? Jo, punon, ja foto tjetër, lutem, e kishim me familjen. Ajo foto tjetër me bashkëshortën dhe vajzën këtu. Bashkë, kjo fotografi është kur ka shkuar atje. Ai zyrtarisht punonte në ambasadë. Po, ai ishte sekretari i dytë i ambasadës Po në fakt ishte agent i zbulimit. Dhe misioni i tij ishte të penetronte në hapësirat kryesore për sigurim e informacioneve të ushtarake, për kërcënimet që mund të vinë nga Italia, Shqipërisë. Dhe flota 6 amerikanë që përvendosën në meze, dhe vetë komandat e reja që të amerikanë vendosën në Itali. Dhe shkonte në ambientet ku rinë ushtarak madhor, ku shkon në dhe fare, dhe një ditë shikon një femër shumë të bukur me një general që ajo herë thuhet e ka pat bashkëshort, herë thot jo. Dhe kjo zonja, mund të shoni atje, ishte nga misi Silvana e 26-ës, misi 26-ës, e cila loste filma nga të përsoturat, por pinte në mënyrë të zakonshme. Kjo? Po. Ky ishte edhe modele, pra fitoi Miss Italia 46, dhe aktore. Pa aktore. Silvana Pampanini. Po. Dhe tani, zbulusi jonë. Kush? Beqir Aliej, e ndikte këtë hapa sapi. Po mirë, kishte lidhe me Sheme Aliej? Po ishte, Pse Sheme dhe... Kishte 2 emra, ka përdor 2. Du t'ja shpjegojmë atë. Dakor. Sheme Aliej ishte Beqir Aliej. Po. Ishte me 2 emra. Dhe shikon këtë femra, këtë ty që paradita jo ule me shoqet e pinë konjak edhe verë. Kjo, dhe a i dërgon një shishe verë, $180, $180 je zakonshme, i thërë të shne, dhe afron... Pas ka qenë si ajo 33.000 euro, ajo vera. Bravo, ashtu barazonë sot, bravo. Edhe a i jep kartë vizitën biznesmen egyptian, jo diplomat shqiptar, biznesmen egyptian, i veshur të amën, me mustaqe, e zmerë, po e. I thërë ato, dhe kjo e ndjek, e shikon më dark pinë me ato generalin. Prap vera raki, po kjo nuk ishe mësuar të pinë raki i verë. Blerë vera raki, dehet dhe tia, e dehu ato, i mori firmën e bërë agente, i dha ato që të fare dhe komandoj. Dhe erdi fundin që ajo merte. Mbas kësaja, rekrutoj shefin e shifrës. Jo, pritjer, kaloj mirë të misin. Të misi. Tani, Sheme Aliej ishte agenti direkt jenë vero të 007? Dhe, pa i mori të 007. Dhe a i rekrutoj Silvana Pampanini. Tani, qëfar i dha kjo një? A i dha në një gjë kjo, apo... Pra ato e handri Beqir Aliej. Sepse, kur po shkon në 5 vjetë Beqir Aliej... Aliej kishte të dashur këtë? Dalet e themi. Jo, prit. Po që e kishe e? Dali. E se kishe shë klasë? Se nga jetës do dhe. Jo, edhe tani, shiko tani. Kur kaloj 4 vjetë, a i dërgone me shifër, me radiogram, te për urgent, këto teme e sekët ato shetit, më këtheni urgentisht në Tiranë, se po më djek agjentura, dhe ata bën propozimin, ta transferonin nga Roma në Beograd sekretar të parë. Dhe a i, sa doli nga një ambjet takimi, e arrestuan hekurat. 8 policër. Duke qenë se kishte pashaporte diplomatike, e kthye në Shqipërinë non grata. Në pallatin e brigatave, bën mbledhjet, shkon dhe Beqir Balluku dhe përfundimisht vendosin përjashtim nga zbulimi, përjashtim nga ushtëria. Po kush e zbuloi? Si e zbuluan? Shkaku pse e përjashtuan. Në gjyqjen e Temesekos, pyetja e dytë dhe që mori punën ballë është që pse dogje zbulusin 070. Kur i quan informacionin e Enver Hoxhës, nga ajo more Venecia deri në Messina,
E si që komplet bazët ushtarakut detare, tipet anijeve, dje fare, a i vuri, ky 007. A e ka vënë. Dhe i thanë, pse e përjashtove nga zbulimi dhe hodhe më rrugë zbulusin 007 e Hoxhës? Dhe a i tha, ne menduam dhe gjykuam që ashtu si që ka rekrutuar ky atë, e ka rekrutuar dhe ajo këtë. Dhe a i vazhdon. E ka rekrutuar me dashuri femnore, apo a gjendu ushtarak? Që qa pyetje? Nuk e di, thaj. Ashtu në akuzën, plumin balë. është një akuzat ka marrë të Mesekua. Djalo. Do të ne përshkatuan temi edhe me këtë. Shtesh vendimi. Po Shemali çfarë ndodhi? Shemali me përjashtuan e shuan për gjegjës fabrike ashtu në Rogozhinën dhe në Vlorë dhe kur dënua te Mesekua e kthyen pedagog në shkollën e agjenturës zbulimit. Ndonjë 4 vjet. Po. E pa që ku të farë, tha, qofshe mirë, tha. Ikur Borsh, mori qiften, bënde gjueti dhe atje bëllë jetën. E cili vit ka vdekur? Ka 4 vjetë. Dhe vazhjet tia... Ka 4 vjetë? Dhe vazhjet tia kërkoj urgjentisht libri partije. Ja dërguam. Limaj, ky është agenti më spektakolari që ka pas në ushtar? Po, ky zulldi veçantë. Ai penetroi në mëdhje zakonshme. Kthe një herë të lutem foton e këtij se dua ta përshkruaj. Ja, këtu. E shikoj se nisi ja me bustaqe, si thash unë, e zmer, prandaj dha King, dha, prandaj dha ato biznesmen egjiptian. Edhe foton e asaj italiane, si lutem. Po Misi si përfundoi? Çfarë ndodhi me këtë? Misi vazhdoi edhe saj, se Italia ishte si sot Shqipëri. Ja, ishte yll, Pampanini ishte yll i kinematografisë italiane. Detyrimisht. Ishte bilet Gjina Lolo Brigilda. Është vetë këtu me fotografi, po shoh fotografi të tjera. Gjina Lolo Brigilda me atë ka qenë me atë konkuronte kjo. Prandaj ti zbuluese të niveleve, imagjino çfarë niveli e inteligjencë do të kesh tru dhe trup. Tani, përveç se kësaj Pampaninit, kishte edhe ndonjë tjetër të rekrutuar Shemaliaj, vajzë? Shemaliaj bëri 22 agent të shkëlqyer. Po jo, vajza. Nuk më del. Ka dalë kryesisht ushtarak dhe civil. O do të vajzë vetëm kjo ishte? Zuri yllë me. Kjo ishte sa për 10. Shiko si me madhja. Kur dërgoj ai nga Roma radiogramin te Mesekos dhe Adoshetit, 3 për t'i rekrutuar, i thanë, nisur në Rinas. Në Rinas ka qenë një dhomë zyrë ku ishte bëjt takim të zbuluesve. Shkoj te Meseko me Adoshetin. Dhe kjo ja ndorë për para. E para ishte kjo. Ishte 2 femra tjera. Dhe te Meseko e thot, pse ke zgjedh pikërisht se është më e bukura? Janë në protokoll më vëllai. Çfarë i tha ky? Dhe ai thotë, ajo është më e bukura. Dhe kjo bukuria e saj ka bërë që ka bashkëpunëtor njerëz që do marrin informacione ushtarake. Dhe ata firmosën. E miratuan ata? Miratuan ata ishte kishte ky. Po nuk bëhet dot agent, zoti Roland, nuk bëhet dot agent pa miratuar drejtori qendror. Fort jeni. Si keni bërë këto gjëra. Foto tjetër, Koço Kalço. Koço Kalço është vazhduesi. Nga ishte? Ky nga Korça. Pas ka dhe Korçar, është një nga kuadrët më me vlera të zbulimit agjenturor. 2 herë në Itali dhe pasaj në Rumani. Për çfarë bëhet mend? Ky ka qenë zëvendës drejtori i zbulimit informativ ushtarak në Ministrinë e Mbrojtjes. Pasaj e vajti i pari zëvendës drejtori i zbulimit politik në Ministrinë e Mbrojtjes jashtme që mbulon në agjenturën e shtetit. E kthyen para kohë nga Italia dhe isha arrestuan. Kur para se ka qenë bashkë me Qiralien. Me Beqiralien? Po kthye këto. Se njoftoi që arrestoi. Vajti për herë të dytë dhe si shikon në fotografi, e arrestuan. Foto tjetër? Po arrestuan në Itali. Arrestuan në Itali, e shkruan gazetat. Gazetat italiane që shkruani këja. Agenti shqiptar thot arrestuan në Shqipëri. Ja, kjo. Bravo, ja. 2 gazetat. Ky tani kishte çadrën. Shikoni tani. Po nuk rashi, hapi çadrën, t'i afroi agenti, bëri gabim, hapi çadrën e arrestuan. Po pse? Kupton apo jo? Dhe pastaj ai nor grata erdhi në Shqipëri. Ama shteti shqiptar nuk e dënoi. Është një konflikt i madh me 2 ministrive tona. Të lexosh si dhe shteti jon përzuri nga Tirana sekretarin e partit Italis në kompensim të këtija. Do të më që ata shpallën non grata këtë? Non grata. Sekretarin e partit më sa. Po, qëndroi këtu dhe pastaj çon në rezidencë në Rumani. Në Rumani mbulonte forcat ushtarake sovjetike në vend e lidhjes. Dhe kthyen
mbas u dënua Beqir Balluku, që ka sjell literaturë. Nuk e dënuan e preshu vetë nga partia. Ka një djalë shkëlqyer, zbulus, që larguan pse dënuar partia. Tjetër, Ksenofor Nushi. Këtu më fol më Ksenofor Nushi. Ksenofor Nushi një intelektual, biri i familje Nushajt. Ja pak të shfaqet në Ledwall fotoja e Ksenofor Nushit. Presim pak sekonda. Heroj të heshtur. Jo, Ksenofor Nushi, po. Ksenofor Nushi nga Vonoj, familja Gogonushit, 3 vëllezër. Familje patriotike, Lidhi Sazan, vajti në Francë me teatrin. Jo, ka lindur në Korfuz. Korfuz, më fale. Vajti në Francë, u kthyer në fillim e luftës, gjithë familja të luftë. Gogonushin çaj kishte? Vlla. Dhe pjesë e luftës anësore shqiptare, në gjitha vërtetëra u dërguar Bashkimi Sovjetik në shkollën e agjenturës. Është në Izeshën. Ky është në Izeshën. Ky është në Izeshën. Dhe u kthye në drejtorinë e zbulimit deg në agjenturës. Kur andor sheti kaloi zot drejtori i zbulimit, ky u bë shef dhe filloi veprimtarinë agjentura e shtetit, këshilltari i ambasadës në Egypt. U kthye në Shqipëri, shkoi këshilltari i ambasadës tonë prapë si zbulues në Francë dhe pastaj Enver Hoxha ngriti ambasador. Ambasador në Itali, ambasador në Greqi, zonës ministër, ambasador në Francë dhe mbylli me nder, doli pension. Po, foto tjetër e Kerem Gaxholli. E Kerem Gaxholli është, mund të themi, një nga intelektualët më të përsosur. Nga ishte? Ai ishte nga Gamshi, i cili mbaroi shkollën e zbulimit 2 vjeçare dhe u gradua direkt Toger, nga në Toger të direkt Toger, për gjuhën frange. Vazhdoi shkollën e agjenturës. Erdhi drejtori i zbulimit deg në informacionit, ku përkthente luftën e madhe që bëjnë lidhjen e mesme nga Frgjishtja. Dhe për këtë arsye quhen universitet, vitin e parë për Frgjisht. Dhe pastaj është i vetmi oficer zbulimi që u dërgua 5 vjet në Francë për studimet gjuhësore të Frgjishtës, diplomuar në Francë. U kthye nga Franca në drejtorinë tonë zbulimit, ku isha edhe unë. Dhe mas 2 vjetësh e mori zbulimi politik në Ministrinë e Jashtme. E quhen Hungari. Në Hungari ishin 2 divizionet e rëndësishme të ruse për Ballkanin. Dhe e krye detyrat atje. Që ande në Shqipëri. Në andeja shkojnë Paris, sekretari i parë i ambasadës, petu diplomatik. U kthye prapë këtu dhe u dërguar në KB 6 vjet nga më taftit. E ktheu qeveria Berisha, e hodhi në rrugë, shkoqa intelektuali. Është përkthyesi më i mirë i Frgjishtës, që është Kamal Bable. Është mbaroi universitetin juridik në noter kombëtar dhe vazhdon edhe sot në Psezhismur, jetë një intelekt pa punë. Vetë vazhdoi loterinë se mbaroi juridikun. Ata e hoqën nga zbulimi. Prandaj Shqipëria u shkatërua. Se u shkatërua zbulimi. Është me vlera familjare, vetjake, vllazërore shumë të mëdha. Selim Malaj. Fati Madh. Selim Malaj, foto tjetër. Fati Madh e gjeta nga Tropoja. Nga Tropoja. Po pra, 2 nga Veriu tani, të 2 nga Tropoja. Fati Madh. Ore nga Skapari se s'po. Po tani mund janë më. Fati Madh tani. Tani Selim Malaj është oficeri ton i zbulimit ushtarak. Po. E filloi në shkollën oficera për zbulim dhe është në 20-shën e parë zbulimit agjenturor në Moskë. Po. Në zbulimin agjenturor në Moskë, përveç rusishesh që ishte ky mësoi turqisht time. Po. U kthye në Shqipëri. Turqisha sa shotja zotë Limaj. Unë që jo turqisha, thonë kuptoj gjus. Nuk tha se është imja. U kthye dhe punoi në drejtorinë e zbulimit për Jugosllavinë. Dyra po që munonte, veçanërisht Kosovën. Prandaj i rekrutonin kështu këtë. Po, ishin këto qëllime. Bravo, patjetër. Dhe pastaj mbaroi akademinë 2 vjeçare këtu fare dhe kaloi në zbulim në drejtorinë e zbulimit në Ministrinë e Jashtme munonte. Meri hapjen në rang ambasadorësh në Beograd në vitin 1971. Ky është i pari oficer i zbulimit agjenturor që e mbruan në ambasadë. Selim Malaj. Selim Malaj ka qenë një ekspert i shkëlqyer, të lexosh informacionet e tija që jep tajmin për bërjen, organizimin, dislokimin, armatimin, lëvizjet e ushtrisë jugoslave, veçanërisht të Kosovë, Maqedoni dhe Mali Lezi, që bërë kështu në Shqipëri, se thirrje Enver Hoxha në mbledhje e Këshillit të Sigurisë Kombëtar, dhe ai kur raportoi, tha,
zbulues të tilla duan dhe dha urdhër të bëhet reorganizimi i forcave armatose të Shqipërisë në veri sipas këtij informacioni. Heronj. Para 10 vjetësh nga jeta. Para 10 vjetësh. Po. Domethënë me bazën e informacionit të këtij u bë plani për riorganizimi i forcave armatose të veriut. për sulmimin dhe çlimin e Kosovës? Patjetër. Janë informacion. Nga këto na dhe vazhdu të tjerë, nga këto ishme hartë. Vije harta mi vete, komplet shtrirja. Po, gjitha. Të instituti studimeve ushtarake? Po, edhe drejtori i zbulimit. Edhe drejtori i zbulimit? Drejtori i zbulimit. Dhe ata kishin plan për kush do të studioj të vërtetë mos flas kot. Të marr dokumente sekrete të asaja, të shkoj dosjet. Okej. Foto tjetër, Klime Gekprifti. Klime Gekprifti. Jo, më fal, Naim Furxhi. Naim Furxhi. Ky, Naim Furxhi. Naim Furxhi. Shikojeni tani ka dalë këtoj. Kuptoj. Nga Elbasani. Po. Naim Furxhiu, mas përgatitjeve të zbulimit ushtarake, agjenturore, akademike, më thash edhe juridikun, kaloi nga drejtoria e zbulimit ushtarak në Ministrinë e Mbrojtjes, që mbulon dhe Italinë. Pra kalimi drejtorinë e zbulimit politik bëhej me qëllim të dërgojë jashtë shtetit në petku diplomatik zbulues. Kështu ishte kalimi. E emëruan sekretar 2 Rom. Dhe jep të informacione të shkëlqyera që të unë. Komplet për Italinë, flotën e 6 amerikane, të gjitha lëvizjet që bëshë mes dhe e mbylli me Gjevdet Mustafën. Si që them atje? Ky është i qep të informacion, ky është. Kyja që dërgon të informacione e Hekurani sajt me shifrë tepër urgjent dhe i propozoi. I dërgoni urgentisht Ministrisë Jashtme Italisë të bllokohet banda Gjevdet Mustafës në Italisë mos në Shqipëri. Hekurani saj ja çoi Ramizalis dhe shënimi është lidheni bandën të zbres Shqipëri. Të zbres Shqipëri, se ishte bërë skenari për azizim e kandidat Zbiut. Jargo të libron. Ramizalia ju tha që lëreni Gjevdet Mustafën? Me shkrim. Që të futesh në kurs të Dhe Hekurani saj nuk e bërë operacion e pritjes së Gjevdet Mustafës në brezi kufitar të pylli, po e latë vitet e Rogozhin të bëjë lufta vrasjes dhe të thoshin që ka sjellë kandidat Zbiu për të përshkatuar kandidat Zbiu. Ja skenari që Hekurani saj e pranoi gjyqëtia, po ishte skenari im me Ramizalin për azisimin e kandidat Zbiu. Këto të lexoj njerëzit. Si përfundoi karriera e këtij? Si të paratë se tia në rrugë. Qeveria me Sali Berishën. U shkaturua zbulimi, kjo hedhi valle agjentura të Shqipërisë sot. Klime Gekprifti, tjetër foto? Një djalë i artë. Klime, Klime Gekprifti nga Pogradeci. Nga Pogradeci, po ky emër Klime? Klime Gekprifti nga Pogradeci, edhe është si paratë se tia e përgatitur në gjitha nivelet e shkollave dhe kualifikimit të zbulimit agjenturor dhe informativ. Dhe masi punojnë drejtorën e zbulimit ushtarak, edhe në Korç, edhe në fare, që mbulon dhe Greqin, kalon një zbulim politik, dhe është i pari zbulues agjentor ushtarak, që u emëruan kur hapa ambasada shqiptare në vitin 1971 me ambasador Dik Sejtin. Kyja i ka në pension të lezosh se çfarë informacione dërgonte për kërcënimet ushtarake që mund të vinin nga Greqia dhe përbërjen e forca ushtarake dhe fuqinë e tyre në kufitan. Dhe masi marroi misionin të shkërqyer Greqi, erdhi u emërua sekretari parë në Austri, i cili ndikte komplet situatën politike dhe ushtarake të Jugosllavisë, kaq i Shqipërisë. Drejton informacion. Dhe Qandeja shkoni pari që hapa ambasada jonë në Gjermani, vazhdoi sekretari parë, u kthye në Shqipëri e hodh rrugë. Edhe këtë rrugë? Dhe këtë. Dhe i mori pasaj Qeqo, zëvendës kryeministri e shefi kabineti, fatmirësisht. Fatmirësisht gjithsa djem, po them të fare, përveç shkolla zbulimit, e parë rreziku, kishim marrë juridikun, punua kryesisht noterër kur dolën në rrugë. Fiqëri Doda, tjetër? Fiqëri Doda është një oficerat e zbulimit ushtarak, i cili kishte marruar Akademinë e Forcës Detare dhe e morë në shkollën e agjenturës. Dhe u qua në universitet, edhe në universitetin shqiptar pranisht, vati në grupin e këshilltarëve të Beqir Ballukut. Që Andeja vati zëvendës atashe ushtarak kinë. Në Andeja u kthye shefi degës të informacionit, ka rënë tani frontiere. Tani ka dërguar Italia, smur. Që Andeja erdhi shefi degës të informacionit për NATO-n dhe është shefi degës parë të diplomacisë ushtarake e Ministrisë së Mbrojtjes me ndryshimin e sistemit.
dhe ardhja pushtetet e partive shkatruan dhe këtë Edhe këtë rrugë? iku vajti pedagog në universitet. Kjo është drama shqiptare. Turp. Foto tjetër? Diplomacia ushtarake. Aerolimaj. Tani, çfarë do të thosh? Tani, për opinion publik. Në luftën e ftohtë nuk kishte diplomaci të me fill ushtarake. Sepse dhe ajo diplomaci që ekziston ishte në 2 kampe armiqësore, luftarake. Ndërsa me rënën e murit Berlinit ndryshoi pozicion diplomacia ushtarake është diplomacia tavolinës, e mirë kuptimit, e shmanjes kërcënimeve dhe luftrave. Prandaj, ato kuadro që ngelen, që erdhën nga inteligjenca ushtarake, në diplomacinë ushtarake ishte shumë të kompletuar. Dhe jo si u bë më vonë, që marrën njerëz pa këto aftësi dhe hanë bukot ambassada. Kemi 2-3 foto tjera. Zoti Limaj, cili është, po themi, disa momente nga karriera juaj? Ju keni pësuar në një incident, në një problem gjatë karrierës tuaj? Unë nuk duhet të flasë kur për vete. Kanë shkruar të tjerë në shtyp, botime, emrat të njohur, Dilaver Goxhaj, zonë shefishtaj përgjithshëm. Kemi foto tjetër të zotit Limaj, kemi 2-3 foto. Po që kë Selim Shiroka të tërë më dherë, ka botur në shtyp. Edhe ky zë që ngrohu këtu, sot ka lidhje me atë punë që kanë bërë ngarkesat që kanë pati jetë. Se prandaj e ngrezërin? është një ngarkesë e madhe psikologjike që pe shokët e mi ku kanë përshkruar. Ja, me këtë informacion ngritim me show në alarm divizion të jogut. Kjo është flota 6 amerikane. Ja të shkruajtë. Ja nga informacionet, ja ishimi kjo. To janë të hapen arshivat. Ju keni qenë në Sicili atëherë? Po, të hapen arshivat. Dhe ju jepni informacion për lëvizjet. Me shifër. Flota 6 amerikane përbërë nga kjo. Po, për lëvizjet. Është nisur nga këtej në drejtim të detit jo në ton. Ja kupton apo jo? Jepte. Dhe ai gigant jepte urdhë të tij për ngritjen në alarm, le të thonë çfarë të duan. Ishte shtet një partijak, po ishte shtet. Shtet ekzistonte për mbrojtjen e vendit. Za sot je mes rrugës. Je nostalgji për të shtet? Jo. Atëherë pse e thua me kaq? Jo. Lesim. Jo. Sepse them, ishte shtet një partijak jo si Shqipëria, shumë shtete, po ekzistonte si shtet për sigurinë ndërkombëtare, nëse sot ne skemi sigurinë ndërkombëtare. Ky është ai që them. Po pse punuat ju pasaj mbas 90-s? Kur skemi? Se pranuat të punoni? Unë edhe sot që vi këtu e debatoj, vi nga idealizmi madh që kam pra dhe unë tim të shtrenjtë. Dhe menduam që ishe i domosdoshëm ndryshimi i sistemit gjithë botën, i domosdoshëm. Por mënyra se si u përdor ndryshimi i sistemit me dhunë dhe shkatrime, nuk sot demokraci, vazhdon dhe sot. Foto tjetër? Ja, janë servitet e Mezeut. Tu me presidentin turk Demirel. Unë kam qenë shumë i respektuar nga i president. Presidenti një vendi 82 milion banor, unë të jam takuar mbi 15 herë me ta. Mbi 15 herë. Unë i kam dhe janë në albumet e mëdha. Dhe ishte edhe ai që më jepte gjitha të mbështetje shpirtërore që u luftoja për të shpëtuar Shqipërinë. Shqipërinë që shkatëruan tradhtarët politikë shqiptare. Masi bëra takimin me këtë burr shteti, sepse diplomaci do mashte distancë kur e dorën. Ka rregull diplomacia. Nuk mund t'i afrosh fytyrës, do është distancë, ka rregull diplomacia. Të lexojnë Kizingerin si e përshkruan. Dhe ky dha urdhër që pra ta sheun ushtarak të Shqipërisë të hapen dyert, të shmanget protokolli zyrtar, se do bëhet shkresën e do vite për. Jo, përgatitën Shqipërinë muaj. Shehall Shqipërisë, jo mua. Bukur e thek. Kupton apo? Dha urdhër. Një sekond. E bukur këtë. Detyrimisht. Shqipëria. Po pse përgatitën të Shqipërinë? Ishin vitet e para të ndryshimit sistemi dhe shteti i parë që ka mbështetur Shqipërinë ka qenë Turqia, të cilën edhe Nanua e deklaroi. Kur populli shqiptar ngeli pa bukë, mora shumë shtete s'm dha asnjë. Mora telefon Trudhozalin dhe më thanë nisur gjesh zonën tënd për 16 orë çova Stamboll. Fjalë e këto. Dhe atje 3 vapor thot u ngrit me miell i thonë Durrës, i dha bukë Shqipërisë. Dhe pastaj vazhduan ministrat që shtapishëm, Amerika ka shumë vonë Shqipëri. Amerika
e dua alate strategjike, pa Amerika nuk ka dhënë asnjë ndihmë ekonomike në ato vite. Na ka dhënë një gjë më të madhe se sa Turqia. Zoti Limaj. Se dy gjëra më të mëdha, dy shtete. Por, dha mbështetjen e madhe politikë gjë strategjike të mos ja mbadhe njeriu së Shqipërinë dhe pastaj na shkoi Kosovën. Jo. Dy shtete që kemi, edhe shteti shqiptar, i Shqipërisë, edhe shteti i Kosovës, deshi Amerika që patjetër, forcë foto tjetër. Tani, më trego, ke pasur një incident, një problem? Ja. Këta e ke kështu, e ke idhull, ë? Sa e shikon këtë, lot të dalin nësë. Atje të dokumentet atje, i hapë dhe shokja ime, më thotë, po të hiqja të fotografinë me Qiririn. Kush të thotë? Shokja ime. Bashortja? Gjeloz. Hiqja, se dhe ka takuar atje në Hilton kur vemi në ceremonira neve. E bukur ishte. Ishen truat para zgjuar. E zgjuar, e bukur në tru, ë? Në tru. Dhe kjo në anglisht është beautiful, jo për... E vetë një femër që është bërë kryeministër në historinë e Shqipërisë. Kjo është Seçeri. Të Turqisë. Kjo është Seçeri. Seçeri i Turqisë. Seçeri dhe Merkel i Gjermanisë. Këtu janë 3 femra që kanë bërë historinë në Turqi. Por, ajo pedagogë në universitet. Ke kontakte? Ushmank, ë? Ke kontakte? Ta në distanca tani, se ka bëri saj. Së të lë gruaja tani, e pas ke Jo. Ajo ka respekt për të se e pa se si respektonte ata shërën në shtatë Shqipërisë, jo hajron. Ajo zonjë. Çfarë bëri ajo për Shqipërinë? Digje Vlora, kërciste, Fieri, Lushja, lajmi i parë televizorët turke e kështu vup në mjes. Qartë shikoja, ku të haja bukë. Shkoja në zyrë, më morë telefon kolegu i Amerikan, Anglezi. Do një informacione. Fatmirësisht kështa hyrë me distyre. Drejtori i zbulimit përgjithshëm ishte një burr i shkëlqyer, kishte atashe ushtar në Gjermani të Rëje. Kruani kishte nga Shkodra. Gjyshi i tij nga Shkodra. Kisha kryer shumë atë i kërkova, të lutem shumë, dua ta kem urgjencë. Hoqë protokoll ata. I shpjegova situatën. Dhe ai kishte me tavolinë raportime dërgonë atashe ushtarak i Turqisë nga Tirana. U lidh me nivelet e saj dhe ata u bën shkak kur mund të dhënat neve që 900 trupa ushtarake po hyn në Shqipëri. Në Greqi. Në Greqi. Dhe ku ishin të dislokuar? Në Janin. Dhe hosh përgatitesh. Hosh Geldiniz Albayëm. Ne di Gjeksenis. What does it mean? Mirë se erdhë zot kolonel. Çfarë do më thuash në këmbë? Pastaj ulë. Kur i vajte në zyrë. Po. Hosh Geldiniz mirë se erdhë. Albayëm, kolonel. Ne di që ç'do thuash. Çfarë thot? Shqipëria është në pikpyetje të madhe për sovraninë e saj. Me siguri të dhënat u kanë ardhur që kaq trupa po hyjnë. Kaq trupa janë në kufi, është dhënë alarm njësive tjera fara dhe duhet të realizojnë projekte të tyre të vorrejpirit. Ambasada amerikane në Shqipëri u mbyll. 3 këshilltar ushtarak që ishin në Ministrinë e Mbrojtjes hipën avionin shkon në Stuttgart. Atë nuk ka asnjë prezencë më. 850 huaj dhe amerikanë ja larguar Shqipëria. Shqipëria është trupat serbe kanë në deri. Edhe shkoj. Çoça shteti. Pam. Hop telefonatan. Jo me emër i dashur ata shtet, atëherë pa të shkatrua. Zoti general. Komandanti përgjithësh. Të thot general ky. Komandanti të trupit. Të thot general ky të zoti general. Bujrun ai matan. Kam ata shon sa Shqipërisë. Po i thaj. Djeshet e unë. Po veproj thaj. Pa çka koordinim shtetëror. I tha ai. Po, vepro. Dhe çfarë bëri kjo? Deklar. No, jo. Si që shikon. Te Reutersi. Çfarë tha që për ata që do ndjekin? Ajo ka bërë 3 deklarata në një muaj. Deklarata e parë kishte kryesuar tha që sovranitetin dhe pavarësinë e Shqipërisë do ta mbrojë njësoj si Turqinë. Kush prek Shqipërinë ka prek Turqinë. Ka prek Turqinë. Te Reuters. Dhe vazhdoi pastaj. Dhe vazhdoi rëndshëm. Por situata nuk qetësohej. Kjo i ktheu trupat greke? Trupat greke pastaj vazhdonte mbetëja. Gjithë apo jo? Bëri deklarën e dytë. Po e përsërisim. Kupton apo jo? Dhe pastaj tha, neve thanë në OKB, se në OKB ata, këto Shqipërinë do ta mbrojmë njësoj si Turqinë. Vazhdimsi, kjo që e vetmja ndërhyrje ndërkombëtare e fuqishme që grekët i tërhoqin nga territori i Shqipërisë. Foto tjetër. Bravo. Mos të zgjat shumë më të thonë pastaj. Okej. Edhe këtu jeni me ministrin Shaqir Vukaj? Tani një diçka. Me zotin bota ka protokoll shtetëror. Më kupton? Nuk është e mundur që i presidenti i vendit madhor të presë ministrat e mbrojtjes takime.
Dikin me vëmendje. Nuk pret, ha? Dikin me vëmendje. Shikoni protokollin. Shaqir Vukër e ka prit. Gjatë kohës që unë isha atashe ushtarake nga Marrëdhënia Shkëlqyeve, unë të gjithë ministrat e mbrojtjes u kam organizuar 3 herë atje Safet Xhularit me Debrelin. 3 herë takim. Tek e ke Shaqir Vukën, Zabit Brokaj, Luan Hajdaragën. Ika unë, mos ma merr për keq. Mos ma merr për keq, verifikojeni. Asnjë ministër mbrojtje nuk prit nga presidenti i Turqisë. Uniforma më shumë ushtarake apo civile kostumi? Të dyja kanë vlerën e tyre. Të dyja. Foto tjetër. A këtu me Zabit Brokën. Po, foto tjetër. Ndërtuam Pashalimane që është Rama. Foto tjetër? Ja. Maikon? I dërguam avion ushtarak urgjent në Tiranë. Trupat serbe kishan kufi. Hynin 20 km atje. Është 99. Hynin 20 km trupat serbe kundër ÇK-s, më luritën telefon. Çfarë do bëjmë? Kush të luriti? Kryeministri ore, natën, hajro. Urdhërozën të kryeministrit. Tani të bërtitja apo të foli? Bërtitja nga halli ai. Nga halli. Edhe dërguam avionin urgjentisht. Vam, shkuam tek presidenti Demireli. Vam te plani, ja kishte shefi shtat përgjithshëm. Ja te kam mes me dëshirën. Aty u bë plani eksakt se si do veprohej në rast se Serbia do futej ushtarak në Shqipëri. Çdo bënte Turqia, torç ka por fare. Dhe çdo bënte Shqipëria në rast se nuk do të ndërhynte NATO në Kosovë. Shqipëria do të ushtarakisht. Shqipëria do të ndërhynte ushtarakisht e mbështetur nga Turqia në Kosovë. Në Kosovë. Ti hapa arsivat. Edhe nëse nuk do sulmoj. U diskutuat troç. Nëse nuk do sulmonte NATO. Serbin, Turqia me Shqipërinë në Kosovën. Duke qenë se ke kohë që bashkë me mua bashkëpunon. Po jo si zbulus. Jo, kur vajtëm takim neve dhe ulëm, masi dhe një pak shefi shtatë madhërisë turke Dion, tha, nuk kam nevojë për kthyesa sa ta shoh ushtarak i Shqipërisë bë vetë për kthyesa. Të gjithë largohen. Kemi ngel vetëm pa Delimajko, unë dhe shefi shtatë i Turqisë, aty u fol troç. Ambasadorore, Luan Hajdaragë, ditë për jashtë. Turqia do sulmonte, do të çlionte Kosovën. Do mbështeste. Po mirë, mbështete, ajo do. Shqipëria është e parë do mbështeste. Po ku kishte kudet foto tjetër. Sulmi do bëhet Shqipëria, ajo do mbështeste. Do vetë Turqia. Flota ruse. Tani thuaj diçka edhe për këtë se janë histori shumë të vështira lufte. Fatkeqësia e madhe që Kosova me Shqipërinë nuk e bën bashkimin me i hershëm, po bën ato manovra politike i bën. Do të ishin bashkuar? Patjetër. Ministri i mbrojtjes i Rusisë urdhëron komandantin e flotës Sevastopolit të nisen 17 anije për në Adriatikun e Veriut për të bombarduar me raketa avionët e NATO të Amerikës të ngriheshin nga Aviano në Itali, mbi det dhe godisin objektet ushtarake në Kosovë. Mbora informacionin, janë arshivë, ja dërgova tepër për urgjent presidentit, kryeministrit, ministrit mbrojtjes. Po? Më del telefon mua në Kosovë. Si është telefonin? Shok Hajrolimaj? Po. Jam shefi shtabit përgjithshëm i UÇK-s. Urdhëro fol. Më del Dilaver Goxhaj, zvënd shefi shtabit përgjithshëm i Kosovës. Hajro, bën çtiet e mundu të shmangësh flotën ruse, se po erdhi atje, ne në bllokuam. Alarm. 99 gjithmonë. Takova të bëra takime dhe fatmirësisht më merr telefon i nderuar i Pandelimajko. Hajro, janë dokumentuara. Tako urgjentisht Ecevitën, Bajram. Në ditë. Kryeministri. Në ditë s'kishte makina në Karaje, Bajram i Madh. Tako sot urgjentisht të bllokojë me çdo kush flotën. Një, dhe e dyta, po të vjen ndihmat urgjente dërgon Luan Hajdaraga për dërguar në Gjadër. Si urdhon? Marr telefon shefin e kabinetit të Ecevitit, një burr i shkëlqyer, një idealist. Bajram, masë në thotë, hajderoj, thotë muaj. Shkova taj, jashtë vetë një gazetar, ishte Bajram. Erdi aj, një burr i shkëlqyer, idealist, shkruan dhe kështu. Masë i thash, ke të fala nga vllai jot, vllai vogël, nga Shqipëria Pandelimajko,
më tha që të gëzosh Bajramin, po Shqipëria është halë të madh. Ka këto probleme. 1, 2, mande shënimet. Prap, si atere, pam, telefon të kuq, djalo, vepron e shteti, ma ta, Bujron, Shqipërisë të Ndëndërisë, njësoj, si pari. Kemi situatë, vepro, shiqa koordinimi, dolem jashtë. Mbi 50 gazetarë, ishte rësul para kryeministrisë, një thonjë të fare. Unë në formë ushtarake, Albania këtu. Ti e identifikuar? Albania, pra ku një atashe ushtarak, shkon të kryeministri, gjë shumë madhore. A shkon të shqiptar përgjithshëm, shkon të ministri mbrojtjes. Po ku vetëm ka një problem madhor, u rësul në gazetarët. Dhe në shpanga, erdhëm dhe uruam në emër të kryeministrit këtu të fare, dhe shpanga, edhe a i tha, po tha, më uruan, tha, problemi madhor është, tha. Rusia po bën këtë, tha, aty po këtë, tha, i themi Rusis, stop! Nuk japim leje për kalimin e flotës luftarake, shtatë trupa në Bosfor, sepse është luftë, i blokoj, ato një. Dhe pasaj e vajta Zyrun, listot e mëdha, dërgon të Ministri e Mbrojtjes, s'kishte as këpuc, le çadra në veri. I dërguam me avion gjadër, i furnizuam, atje priste ai Luan Hajdaraga me atë shefin shtab përgjithshëm. Okej, foto tjetër? U zgjata shumë për mua. Tani kemi edhe një foto tjetër, se janë foto tjetër. Ky është Ali Bohova. Po. Selim Shiroka. Nga ishte? Nga Vlora. Nga Tërbaçi, Vlora. Vetëm të lutem sa më shpejt dhe më problem. Selim Shiroka është një intelektual i mirëfillt, i inteligjencës diplomacisë ushtarake, i cili masi kreu detyruar në mënyrë shumë të shkëlqyer, si shef drejtimi i Traktatit të Varshavës dhe pastaj i NATO-s, kaloi shefi katedrës gjuhëve të huaja në akademi. Nga ande u dërguan në shkollën e NATO-s në Itali dhe erdhi këshilltari shefi shtabi përgjithshëm. Nga andeja në 98-ën u emërua drejtori drejtorisë marrëdhënie me jashtë, drejtoria më e parë. Ky që koordinojnë në mënyrë të shkëlqyer bashkëpunimin e Shqipërisë me NATO-n komplet dhe me Kosovën. Është me vlera shumë intelektuale, shumë të mira. Okej, Medi Pogaçe, foto tjetër? Janë kolegë të klasës time. E kam pasur shokle. Medi Pogaçe, Medi Gjirokasa e filloi nga gjë më e thjeshtë në shkollat e arsimimit të ushtarak për zbulimin, ushtarak informativ për Italinë dhe mbriti deri te shefi i degës informacionit për Italinë. Me ndryshimin e sistemit hodh rrugë. Më dëgjon? Në rrugë. Dhe pasaj me radhë pushtë përgjithësisë e kthyen. Dhe është atasheu ushtarak i parë i Shqipërisë në Itali, i cili ka punuar në mënyrë të shkëlqyer se vinte nga zbulimi ushtarak. Okej. Zeno Jahaj. Zeno Jahaj është një intelektual me filti boton libra dhe pedagog jashtë fare, është një nga kuadrët shumë të mirë të zbulimit ushtarak dhe është atasheu jon ushtarak në Greqi, i cili vajti atasheu ushtarak që Greqia kishte akoma ligjin e luftës dhe nuk e priste ministrin e mbrojtjes akoma. Wow. Sepse do vinte atasheu ushtarak i Shqipërisë dhe se priste akoma dhe ka punuar në mënyrë të shkëlqyer për informacionin që ka dhënë. Tani është në pension. Pension për shkruar boton. Po, Maliq Varfri. Maliq Varfri është një nga kuadrot mbaruar Bashkimit Sovjetik, ardhur në vurë nxirë Maliqin. Shiko çan Bashkimi Sovjetik studime. Pas Akademi Shqipëri dhe mbriti në drejtimin kryesor të njësisë zbulimit informativ ushtarak me Vasil Pujon, që keni aty dirë Vasilin mbrapa. Foto tjetër, kjo? Ja, ky është kolegu tia. Ta kanë qenë dy kuadrot që u krijuan në vitin 1980 në qendrën informative shtetërore të zbulimit të zbulimit Greqi, Itali, Jugosllavi, flota gjashtë amerikane, flota ruse, të cilët furnizonin çdo ditë udhëheqje politike dhe shtetërore për kërcimin e Shqipërisë. Vasil Puji ishte nga Përmeti. Një thash tjetër? Tomor Azizaj, pse se pas. Po. Jo, Tomor Azizi nuk quhet, Tomor ka qenë drejtuesi i qendrës. Foto tjetër ky? Drejtor është e vitit 1981. Janë demonstratat e mëdha. Nga ishte Tomor Azizaj? Nga Mallakastra. Nga Mallakastra. Janë demonstratat e vitit 1981 që u ngrit Kosova në këmbë. Dhe Shqipëria bëri alarm në botë dhe u bën planet e mëdha për të mbështetur çoçka informacion që ka dërguar. Po? Një djalë i shkëlqyer, azvetar, patriot, një dhe demokrat i shkëlqyer dhe sot është pension. Spiro Avami. Këta janë kuadro të zbulimit brenda Shqipërisë. Ta t'i ndajmë.
Këta janë zëvendës drejtorër për zbulimin ushtarak brenda Shqipërisë. Që drejtonin shefat e zbulimit në divizione, në korpse dhe brigata. Profesor doktor i pari ushtri shqiptare me urdhë me veçeut. Ky çoi trupa, ky ka drejtuar, ky ka qenë krye 12 zbuluesve në Vietnam. Ky është. Foto tjetër? Gjemil Qela. Profesori ushtrinë huaja. Në akademi, një kuadër i shkëlqyer, nga Tepelena, ka qenë një nga profesorët më të aftë, më të mirë madhetar, mbaruar studimet Bashkimit Sovjetik në Shqipëri. Kuadër shumë vlera. Po, foto tjetër? Gjevat Qela. Gjevat Qela zëvendësoi Gjemil Qelën. Një kuadër i karrierës së plotë zbulimit ushtrak me trupa, mbriti komandanti i shkollës zbulimit dhe prej andaj erdhi zëvendës drejtori i zbulimit ushtrak me trupa, njëri përsosur pasje vesë. Plumë Qazimi. Plumë Qazimi. Ja një skapali pra. Ta sollëm Plumë Qazimi. Plumë Qazimi u ka punuar kështë djalirim se u fare. Plumë Qazimi ishte oficeri i zbulimit me trupa, jo i zbulimit informativ. Iku në akademi në Angli dhe prej andeja me propozimin e Ilir Gjonit, Ilir Meta e bëri shef shtab përgjithshëm 2 herë. Dhe pasaj shkoi ambasador Sloveni, djali intelektual, di shumë i anglishtën. Ilir Meta, se e thoni kështu me Ilir Meta kryeministër nga Skapari. E bëri këtë. Ky është me meritë? Jo, nuk thash gjë unë. Unë thash gjë. Okej. Jo, flasë e thanë kështu, e thanë. Me që ishte ky këtej, Hyseni Umeri. Këta janë herojtë e zbulimit trupa. Ky është emblema e zbulimit me trupa brenda Shqipërisë dhe Kosovës. Ky është djali i rrallë që kanë botuar gjitha njerëz dhe hyri me trupa speciale në luftën e Kosovës dhe ky e vati e mori aparaturat tepër sekrete të avionit të amerikanë që urrëzua. Pse s'ke foto këti? Pse s'ke foto? Ka, të gjitha i kam. Hyseni Umeri. Ja, këtu s'ka foto. Ka, gjitha fotografi këtu. Ja. Janë gjatë shumë Hyseni Umeri. Shumë gjatë Hyseni Umeri. Hyseni Umeri jatë e ke. Ky ka qenë një nga miqtë e shokët e mi familjar. Hyseni Umeri. Ky vajzë e tia ka burr president Republikës. Vajzë e këtia është, nuk i njajë këtia, ta them troq. Jo, prit, një sekundë. Do më dhënë, ky është personi që serviti edhe ata ushtarët të qëkës? Po gjithë të këtë të me liba, në gjitha fotografet e Besharit. Hyseni Umeri? Hyseni Umeri, Ademi Asharin dhe shokët Ademi Asharit. Brenda Shqipërisë dhe në Kosovë. Dhe ky është babai i zonjës parë? Po, ky është babai i zonjës parë që nuk e di unë t'i njajë këtia po jo. Se kështë bërë kyja, ky dha jetën. Dha jetën për Shqipërinë. Nuk mendoj kur pasurira. Nuk di gjë unë. Po, ja, zonjës parë tani, detyr ka. Tiger Godo, ky me këtë emër një ronj i heshtur. Ky Tiger. Shoku ngushtë këtia. Tiger Woods. Këta të dy ka gjahë. Po pse këtë emër me i veçantë Tiger? Këta të dy ishin shok shumë të ngushtë. Po? Ky ama si mbaroi, ky ka përgatit trupat palestineze edhe thebet thashë në Balën e Gropa. Zbulime trupa. Yasser Arafatit? Ledhes po. Po jo, po vinde Yasser Arafati vinde këtu. Në zallhere po. Në zallhere tjera dhe pasaj e erdhi në degën e zbulimit. Po da ishin terroristë? Tani nga degën e zbulimit, vati pedagog, mori gradë shkencore dhe u bë drejtori i parë inspektimit të Ministrisë Mbrojtjes ku ndryshoi sistemi. Dhe pas një viti i pruri zëvendës, çfarë bëri? Nani qersa tha se unë nuk bëj partjak. Dhe i kundërshoi, fatkeqësisht vrau veten. Bravo, ka vrarë veten? Vrau veten. Wow. Kur më njoftuan isha në Ankara, më mori telefon zëvendës që isha përgjithshëm Mehmet Musaj që ne ke punuar. Tiger Godo më thotë hajro. Digjë? Jo. Tiger Godo vrau veten, thama. Unë nuk e imagjinon, u dhe sot flas si janë. Një njeri i shkëlqyer, as detale patro. Ngarkesat e mëdha të punës dhe një problem që lindi në familje. Tani, po të pyes me këtë njëri artë. Të gjithë pas kanë vojtur, po ka pasur raste të tjera të vrarë veten nga këta që ke në libër? E keqe madhe është që njerëzit nuk kanë vlerat intelektuale që të njohin dhe përcaktojnë çfarë ngarkesa psikologjike jetësore ka zbuluesi. Dhe çfarë më ndodhi mua? Mund të tregoj pa diçka? Unë nuk kam kërkuar kur interesa personale. Detyrat, sidomos Turqia dhe jepin mundësi shumë fitoja s'pranoj kafe. Këshilli i qarkut Tiranës para 4 muajsh më njofton dhe më kërkon dosjen time
për t'i propozuar kryeministrit të Shqipërisë për person special që nuk jam dakord që jap 20 veta, 12 veta muaj. Ai jep 12 veta çdo muaj, 1.2 milion në muaj. Shova dokumentat dhe më lidhet Këshilli i Qarkut të Tiranës të gjithë po Hajrolimës, hero. Shoj vajti dosje, asu mora fare punë. Shikoni ku t'ja ka dhënë 12 veta vetë. Pra, punë do e mira zomerja do ta grisje. Nuk është dhe emri fare në vetë herojvet, ka dhënë sa muzikant pasivre shqiptare dhe herojt e heshtur, nuk i duan dhe i mhojnë, o strategji 90-25. Jo, këta duan, pa edhe muzikantët duan, zoti Hajro. Muzikantët të jap atyre që jam me vlera kombëtare. Shikoj kush e ka marrur. Pra, unë ratë parë nuk jam as pak dakord të jepet një vlerë të tillë 1.2 milion, kur motra ime ka 150.000 lekë të vjetra pensionit vranisht. Kupton apo? Ne shajmë si se më kaluar. Po sa ishte diferenca e rrogës minimale me Verhoxhën? Sa ishte? Sa sot? Sot është 50 herë më shumë, atëherë ishte 5 herë. Jo, do të pyes për këtë, po nga këta kush ka vrarë veten tjetër përveç Tigër Godos? Janë të shteti, nuk dua. Janë ca gjëra që nuk. Jo nga këta 28. Jo nga këta s'ka vrarë. Edhe nuk kanë dënuar janë. Janë dënuar janë bërë. Tani, ti na i bëre yjet e netëve të gjata këta. Ore, kishte ndonjë defekt në këta apo se të gjithë të mirë këta? Tani ka diçka këtu zoti Klimaj. Po. Të gjithë neve kemi patë mundësi të ishte të pasur sot. Të gjithë neve jetojnë shtëpisë të Kalendit Hoxha. Që nga si Alfred Monsiku. Cila është pasuria jote? Si Alfred Monsiku. Çfarë shtëpie ke të Kosën Veri? Kur u ktheva nga Turqia kisha dhomë kuzhinë. Po? Tek Xhamlloku. Luan Brega si bëte shtëpi këtu te Komune e Parisit me $350 metër katror. Vllai im ishte drejtori BKT-s Tiranës. Dhe më shoj atje. Shitëm shtëpinë atje, mora kredi. Shitëm shtëpinë atje, gjënë, dhe i dham ato lek $25.000 dhe ngele dhe $13.000. Vllai fatmirësisht kisha mos i provoj, mora 3 dhoma e kuzhinë, një vajzës, një djalë, një për vete dhe sallonin. U kthye vajza nga studime në Karaja, kishte dhomën e saj. U kthye djali, do fare. Vajza u martua, avash u martua djali, u bën me mbes të shkëlqyer. Kalon Covidin shumë të rëndë. Burrë grua 2. Kruajnë sanatorium. Dhe vajza vinte 3 vjeçë e thonë, "Ne hapet dritën se do vizatoj natën në krevat. E duam me shpirt." I them shoqë do shes shtëpisë. Si është shtëpisë? Ne këto kemi. Këta janë çift i ri. Djali im është si unë, nuk di të djedhë. Si bandat, ka përshë Shqipërinë. Vajta në imobiliare, shita shtëpitë, me ato lek i kalova në bankë, zyrtare, dhe kërkuam një shtëpi deri $150.000. Dhe, se s'kishë mundësi tepër, dhe i bleva djalë 2 dhoma e kuzhinë, kështë thotë vogël vajza. Me ato lek e kaloi dhurat, është dokumenti, nga Hajro Limaj, Merdie Limaj, Ardit Limaj dhe shoqës tëja. Nani qerë sa të shkoli shtëpi. Meni qartë do shtëpi jonë. Lekë të më gjeli mua, u s'bleja do 2 dhoma kuzhinë. Vajta afer djalët u kam sot 1 dhoma kuzhinë. Pra, ky kuadër që ka gjithë jetën me të luftë, nuk janë fare pishmant, jam dhome kuzhinë, jam i qetë s'kam asë moralisë, pra ndaj kam trimërin flasë burërisht, dhe unë nuk kam frikë asë nga Rama, dhe kush nga Baramën, se mua më duhet atë dheu im. Lumë thja i që me ndonë, pra ndaj në fund këtë libër, po mund dhe jesja. Luftën e bëjnë erojnë, qeverisin maskarejnë, dhe përfitojnë. Pra ndaja, në fund këtë librin e kemi mbyllur me kolegët e mi, që u diskutohet, me thonjen më të madhe të Hygojit. Dhe koha vërtetoj që në Shqipëri luftën e bëjnë herojnët, qeverisin maskarejnët dhe përfitojnë horrat. Viktor Hugo, vjedhën në kryeministri, i burën Rama. Qarë do në mojë? Tani, kaq, e mbyllë? Pra, të falem dhe shumë bisedë, do të them diçka. Po, po tjetër. Unë kam librin tjetër në botim. Do të mbyll. Jo, para se të thosh atë, dua vetëm një koment për arrestimin e në Venezuelë të presidentit të Venezuelës, Maduro. Po. Sipas ligjeve ndërkombëtare, po t'ishte shtet për të qenë Venezuela dhe presidenti mos ishte një bandit drogash edhe karburantesh, nuk do e arrestuar. Po t'ishte kështu. Por, a ishtë këthyër një narko shtet
Një njeri që ka hyrë në konflikte të mëdha strategjike dhe vetë Amerikën. Amerika, jo vetë Venezuela, thash para televizor tonë. Duhet ta bëj edhe në Shqipëri, edhe në Serbi, edhe në Turqi, edhe Turqi, për ata njerëz, të cilët nuk i shërbejnë me besnikëria të dheu dhe kombit, që vjedhën gjakun e popullit dhe fluturojnë avionë dhe kryon Shqipëria nuk është vend i varfër. Shqipëria është vend shumë i pasur, shumë i vjedhur. Shifra, unë nuk merrem jo ky jo ai. Unë lexoj dokumente zyrtare. Unë shikoj OKB-n, çfarë thotë Shqipërinë. Unë shikoj Berghin, çfarë thotë Shqipërinë. Unë shikoj Statin. Shqipëria për të radhë për frymë krahasohet me Afrikën e Veriut. 95% e pasurisë kombëtare e kanë 3.5% shqiptarë vetë. Populli tjetër 2.2 milion shqiptarë, braktisë dheun, nëna dhe baballarët pa fëmijë, ka më dramë. Nga 700 personistë, 512, 900.000 lutë bukë, 38% ilaqeve e rimbursohen, 68% Gjermania. A janë njerëz këta more? Si mund dhe të flërë gjumë të vërë të ri? Kryeministri i Shqipërisë, kur populli këtë gjëndë, këtë vëndi bekuar, unë kam përret botën. Se unë gjumë, unë nuk jam tani në këto pozicione dhe e ndijej këtë dhimi që ka këtë popull. Populli nuk ka faj, një faj ka. E thotë shumë mirë analizë që bëtë këtë analizë. Bëri gabim që braktisja dhe unë nuk unë këm të shqyët e këta që thotë Shqipërinë. Tu është gabim i tyre. Okej, për ta mbyllur këtë intervistë, zoti Limaj, si shpritur libri, bashkëpunëtorët e tu, njerëzit që janë aty personazhe? Midis tyre njëri nga ata që është 82 vjeç tani që ka qenë këto veprimtari. Kush? Klime Gekprifi, intelektual, 82 vjeç, tha. Çe ka Llami Gekprifi? Vlla. Ja familje me emër të gjallë. Tha, na ringjallë, na ngritë nga varri. Ndërsa, na ringjallë, na ngritë nga varri. Ndërsa, gratë e Vasit Pujos edhe të nga rinjë varrit, kur morën libri që fala, edhe pse është shtretë, qanë dhe thanë, do t'i kemi poshtë së kusë. Na kujtove ato. Edhe vazhdet të tyre. Edhe të tjerët. Mua, dje më mori në telefon një pikë Xenofonushit, se Xenofonushi nuk ka fëmijë. Dhe më tha, të lutem shumë, tha, dhe pse jam shumë kufizuar, tha, dua librin. Sepse duan të kujtojnë dhe të manë afër ata heroj që shërbyen atë dhe mishëve shpirt. Që sot, asnjë nga ata nuk shati pasur, jetë të kushte normale. Okej, lexoni librin e Harjo Limit, Personalitetet e zbulimit dhe diplomacisë ushtarake shqiptare. Zoti Limaj, faleminderit për bisedën. Faleminderit shumë për mundësi që jep opinionin publik të njohë të vërtetë të historisë së Shqipërisë. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni për sot nga unë Loren Qafoku. Mirupafshim.